Due spezza. Due tomate. Per domande che mi ne vuoi, se che mi ne vuoi per lungo. Basta. Due patate, tre patate. E invece che mi cogliono il cepa gigante, vedo mi cogliono il cepa. Chai, chai, chai. Cioè, cepa e cuce troppea, si toglie, non c'è shumë, shumë eger. Tu c'è che mi pack 40 aeri, c'è in regola. Professore, nga cila ta nis, për ta pastru? Nga cepa. Tani, se këtu kemi një miliard gjëra, këtu kemi verën për ta shumë. Tani, bëjdi qka unë të fusë freskim pak edhe verë. Lukë të drurit. Oh, paske marrë dy batanie sot. Eko, se rrim rrat. Tu kemi edhe mjedhin për brumin që do merë mund direkte. Se qiko unë nuk dalë nga guzhina pa tasat, pa gjyra që në një vujitën, e? Ndryshin se do gatuaj. Tani, shef thikën t'i këtu. Oh, vajnë. Kemi edhe vajnë. Ndë përfajmë thikën. Thikën e pashun, ja ku kemi. Tani, thikë të vogër që kemi, kemi vetëm thikë të madhe. Edhe patatet e qire për thikën e madhe. Unë do merë me pjesën e brumit. Tani, si ke përdojnë me thikën? Më falë, si duhet e presë qepën, se hyrën mes? Kubike, gjitha kubike, kubike, kubike. Të më dhaja, nuk ka problem. Do bëjmë paka shumë, si thonjë italian, një spezzatino. Ti që e me italishtën? Dimi një italishtën? Perfekt. E përndaj, dhja dhe me gatu. Unë që sot përdojnë fjallë italiane, vetëm e vetëm se jam me ty, nuk e di e këshumë dikojmë nga këta njerëzit. Që kanë një kultur. Tani, unë kam i surprizë, ka marrë me vede edhe këte. Qa është kjo? Kafe. Kemi marrë kafe, që sa të marrëjmë pjesën e drekës. Kafe turke? Jo, dhe bëjmë moka, italian që. Ka marrë të kalë pizzeta, po. Po vedim me turinë. Tani, me turinat, direkte, e qesja. Shtrojt të pizzeta. Po që po bëj gati në. Nëse të janë organike, mund të jetën dhe në natyrë, gjithet e qepës, po. Në rastin tonë, në të regojme shumë të kujdesh, kjo është mesajti që mundohemi t'japëm qdo ditë. Përruajmë ambientin, dhe fatë kejsisht nësot që të mi ardhë të përgjiruar, një nga gjyra që konstatua, edhe pse kamerat nuk do në nxjerin, apo ne do përpishëm t'japëm më të mirë, në është... Qeset plastike, kanacet... është gjyna që t'kemi i vënd kajtë bukur dhe kajtë mrekullushëm edhe ta... Duhem bledhur të gjitha. Ta shkatërojmë në këtë formë. Tani, përdojmë tasin për pjesën e miturinave, pas t'i hedhim... Ola! Këtë pjesët qesës. Vendo se edhe diku aty Afrike... Gëstoli... Ore, po që qeka shumë komode kjo gjerë këtu? Unë jam shumë mirë për vete. Edhe unë jam gati që jam kilqë, jam fiksë. Tani, Fjodora, ato dhe bëjmë gjitha kubike, të nxerën e kemi gati, si që kemi, tani dhe hedhin pak fare vaj këtu, këtë nxerëja, edhe kur them pak, egzagerojni pak, hidheni pak më shumë. Tipike shqiptare, pak vaj. Pak vaj edhe një liter. Jepi vaj. Vaj u lirit i mirë, është i shëndeshëm, shu që mund i hedhim sa më shumë. Kemi të nxerë, nxerë kërësore që do bëjmë tani du i hedhim gjitha kubike tona her pasere, krip dhe piper her pasere, se në fund farë du i hedhim edhe mishin, edhe si që kemi do i vendosim ke zjarri për të gatuar. Unë ndërkohë do mërë me pjesën e brumit, sepse kse radhe, që të piqet edhe sa më shpet, ka marrë edhe pak maja pluar, që ta kemi super komode si gjë. Normalisht, do e gatujmë brumin edhe me pak erza, ka marrë pak gjethet dhe fine për të bërë mish janin, jahnin, që thoshte? Jahni. Se e kam të hërë, nuk e thëmë shukovaj. Edhe këtu kemi pak fare rigon për të bërë pjesën e brumit, që të bëjmë një brum me erza për një buk sa më aromatizume. Ta regullojmë pak zjarën që mos na vit tymi e ke perfekte. Por vetëm kur arrike fundi, gjithmonë një sekret i vogël si dhe që e për nga nga tjetër që mos të rezikosh gishtat. Edhe duke i pre, duke i hedhë, duke kjo të nxjerë o fantastike. Andaj sa janë shefa njetë dhe sa janë tjera gjëve. Shefa, shefa, po, sa heri kam pre dur të unë, o, qa prushi kemi bërë. Kemi qarë, o. Qiko si janë darë gjitha këto dekët e mdhaja, edhe tani e kemi super për të vazhduar. Ataj që zdo qaj me të qepën për të lova. Super fare. Nuk qanë pa, jo. Ka problem. La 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 la. Na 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 na. Na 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 na.
Ka të gjithë ftuar që kanë patur deri më sot, kemi bërë zjarrin më perfekt ever që mund kishim bërë ne herë. Është mrekulli. Po na vjen deri këtu, po na vjen. Pjesa e tymit kur dalim kështu bëjmë a pjesë kampingu, themi thonjza ose piknik, është gjithmonë. A di se ka fajin ajo më duket? Kush? Ajo pjesa e drurit aty që bëj çik ty? Apo s'po na vjen këtu? Po momenti jemi okay. S'ka problem. Pra, vazhdojmë me brumin se... Unë e mbarova e qepës. Ti je super shpejt. Të gjithën në të në? Këtë gjithën, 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 gjithën. Baj. Qep me shumitës. Kemi edhe kripën dhe piperin. Nërko dhe pruar qaj, se më të zdoj qash. Këto i kam këshu, të shenjt da unë. Ndërko, në si është ajo të nga, do t'i uj, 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 E si vjesh me shkjo? E re, pare. Që i kripën dhe piperin unë edhe kur shkoj e bëj gëtime jashtë, i marrë këshu i gri në moment. Nga që ndryshon shia. O, të dio. E, të marrë qipa. Dio, ka vetëm një problem të vogël. Kam marrë me marr thikën e vogël për të qiruar patatet, po mund të qirojmë edhe me thikë të madhe. Çka fantastike. Tani u duket ta si do have majan, 5 gram maja pluhur. Ja. Edhe do përdorim pak ujë glina. Nuk e di çka kam qarë. Isha kopa i qa. Se për qa ne kam nga i qepa. A s'ka galua koma? Në në nkora. Ua, kur këthet zjarë i këtej, 200 gradë. Tani këtu kam edhe lukët e drurit. Shiko, sa kilometra kanë lukët e mija drurit, kanë gatuar shumë, e në bësi 200 vjeqare. Aty që ndronë dhe zeti. Ndërko, tu kemi ujt me pjesën e majasë. Tak. E shkrim gjithë majan, edhe pasaj edhe çavash do i hedhim. Do i hedhim pjesën e miellit që kemi këtu, po mos harrojmë edhe rigonin, edhe ç'a do i hedhim tjetër o Fjodora për të bërë një bukë të mirë. Majan, rigon, miell. Do të shtat pak vaj. Pak vaj ulli, të jam në super shije. Shiko ç'i di. Bëre kastile më duket. Të jemi pas qaj bukur, gojem kur qaj. Pse shumë qaj dhe ka qia ishin ato qepet? Jo, po kishin... E, janë pak acide, më thonë drejten, e? E, kuptove tani, ja? Ti thuj që qyrë zote që ka pak shu levizje ajri, kurent ajri. Se do kishe qajt më shumë. Neve në kuzhinë kemi qenë të vegjër që qironim 25-50 kg qep në ditë, edhe i prinim gjitha julien ose kubiket vogla. Në thoshe shefi gjithmonë, shkoni afër dritarës, majni pak fare apur, edhe realisht aty që të binte ta mamë era në fytyrë, nuk qaje. Pastaj janë teorira nga më të ndryshme që duhet me marrë erë me hund, frymë me hund, se jo me marrë erë me hund, edhe nuk bën gjotha. Shi qa brumi kam barë në këtu? Tani duhet edhe me dhe kripen dhe piperin. Mund të bëhet buka dhe në natyrë. A për do shikojmë se si do e pjekim, është fantastike. Ka teknika ndryshme, mund bëjnë edhe pitet pjekura në gurë, duke lyë gurin me vaj, ose përdorim letrën në furës. Me kripen, mos u kurseni. Krip, sa më shumë. Jo, jo, kurse uni. Se ke qef kripen, ha? No, unë e kam shumë qef, po. Babi im më thot gjithë mëna vash me atë krip me Fjodor se e te probë. Se ta nina duke të bukur në dhe mirë, po. E duaj, duaj dhe unë. Kene gatim shu që të kujton femirin të ndë? Më përqenë shumë kulaci që punim për vitrija, i për kulaci që pasaj të bëhet për shesh. Këtë kubike dhe këtë? Kubike, po. Patate i presim gjithmonë kubike më të vogla nga që kanë një ko gatimi më të gjatë. Ja, këtu edhe një, dy gjethet dafine i vendosin gjaket e nxerja. Një në iku fluturaj. Më të rëqimin në natyrë dhe të mërë që dhe dafine së mërë të mërë. Do të mërë, se shumë kukara. E do, të që? Jo, jo, kam plotë aty. Okay. Tani do filloj shtoj pjesën e miellit nga dal, edhe në momentin që neve bëjmë brumin Fjodora, shiqur zoti më mora pelikola, nuk kam harru që se kuzhinës duhet gjithmonë, do e vendosim ku për të ardhur? Për të ardhur brumi. Yes. Që të vijë kështu kore kort për 10 minuta. Do e vendosim afër zjarrit në nxehtësi. Okay. Edhe bëhet perfekt fryet edhe do kemi gati për pjesën e gatimit.
Se edhe miqenia me miqen që do përdorim neve, se sot... A hedhën e tëtë? Yes, hidhë gjitha. Do përdorim një kamani tomahawk me vede. O, zotë, si mund të prejnë tomahawkun, që me zi gjëndet i shkretit dhe me zi dele ajo pjesë. Pjesa e kondra filetos viqit me gjithë bridë, shikoni pastaj, sepse duhe heqim nga kocka. Edhe do e përdorim për ta bërë kubike, por që më beso mua do japi një shije spektakolare. Fati im, thuaj.